بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Me emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit, falënderimit takon Zotit të gjithësisë, paqja lavdërimi i tij qoftë me vullën e pejgamberit Muhammedin alayhis salam. Shkrimi i punëve të mira apo punëve të këqija. Pra Allahu subhanahu wa taala për çdo vepër që njeriu e nxjerr, e punon apo e mendon atë, mbi të ka mbikëqyrës që e ruajnë apo e shkruajnë atë vepër. Po ashtu Zoti subhanahu wa taala prej rahmetit të tij dhe mëshirës së tij me njerëzit ka disa vepra që ai nuk i shkruan. Zoti thot në Kur'anin Kerim: "Men jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun." Kush punon me një vepër të mirë, ai do të kesh shpërblimin e 10 fishit të saj, dhe kush punon me ndonjë vepër të keqe, ai nuk do të shpërblet vetëm se për atë vepër që ka kryer, dhe atyre nuk do të bëhet padrejtësi, thot Zoti subhanahu wa taala. Në hadithin e Ibn Abbas an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an Rabbi subhanahu wa taala, nga Ibn Abbasi dhe ky nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi transmeton prej Zotit tin hadithin kutsi, i cili thot: qala Rabbi, Zoti im thot, qala inna Allah kataba al-hasanati was-sayyiat, Allahu subhanahu wa taala i ka shkruar veprat e mira dhe veprat e këqija. Thumma bayyana dhalik, më pas e ka bërë të qartë gjykimin e tyre. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu 'indahu hasanatan kamila. Dhe kush bën nijet apo çon ndërmend të bëjë një vepër të mirë dhe nuk e bën dot atë, nuk e vepron dot, Zoti ja shkruan atij një vepër të mirë të plot. Fa in huwa hamma biha wa 'amilaha katabaha Allahu lahu 'indahu 10 hasanatin ila 700 dhi'fin ila dha'afin kathira. Dhe kush bën nijet apo dëshiron të bëjë një vepër të mirë dhe kryen atë, vepron atë, Zoti subhanahu wa taala do t'ia shkruajë atij 10 sevape ose 10 fishin deri në 700 fish e më shumë se kaq. O men hamma bi sayyi'atin falam ya'malha. Dhe kush mendon apo dëshiron të bëjë një vepër të keqe dhe nuk e bën atë, Zoti subhanahu wa taala do t'ia shkruajë atij një të mirë të plot. Fa in huwa hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida. Dhe kush e vepron atë, do t'i shkruhet atij vetëm sa çka bërë pra atë veprën e keqe. Pra shikoni gjerësinë dhe mëshirën e Allahut subhanahu, mëshirën e Zotit subhanahu wa taala, shikoni se sa i mëshirueshëm Allahu me robët e tij. Nëse ai dëshiron të bëjë një vepër të mirë, po s'ka mundësi, Zoti subhanahu wa taala ja shkruan atë si sevap. Dhe nëse e bën këtë veprën e mirë, ja shkruan Zoti sevap nga 10 fish deri në 700 fish edhe më shumë se kaq. Por nëse ai mendon të bëjë një vepër të keqe dhe nuk e bën atë, Allahu subhanahu wa taala për shkak se ai nuk e bën atë, në shenjë dashurie dhe frikë respekti ndaj Zotit, ja shkruan një sevap. Dhe nëse e vepron atë, ja shkruan për ai sa i ka bërë një të keqe. Pra shikoni pra drejtsinë e Allahut azza wa jalla dhe rahmetin e tij me robët e tij. Në hadithin e tjetër të Abu Hurairës, ana nabiy sallallahu alaihi wasallam qal yaqulu Allah idha arada 'abdi an ya'mala sayyi'atan fala taktubuha alayhi hatta ya'malha. Nëse robi im dëshiron të bëjë një vepër të keqe, mos e shkruani atë derisa ta veprojë atë. Fa in 'amilaha faktubuha bimithliha. Nëse vepron atë, shkruani ai sa ka bërë. Pra ai sa ka bërë. Wa in tarakaha min ajli faktubuha lahu hasana. Dhe nëse ai e lë atë në shenjë respekti ndaj meje, për hir tim, atëherë shkruani një vepër të mirë. Pra ai nuk e vepron këtë të keqe, vetëm në shenjë dashurie dhe respekti ndaj Zotit subhanahu wa taala, Allahu e shkruan për sevap. Pra shkruani atij për sevap, për një të mirë. Wa idha arada an ya'mala hasanatan falam ya'malha faktubuha lahu hasana. Dhe nëse ai dëshiron të bëjë një vepër të mirë, por nuk mund ta bëjë atë, shkruan atij për sevap, për vepër të mirë. Fa in 'amilaha faktubuha lahu bi 10 amthaliha ila 700 dhi'fin. Dhe nëse ai vepron atë, atëherë shkruan atij 10 fishin e shpërblimit deri në 700 fishin e saj. Pra shikoni mëshirën e gjerë të Zotit subhanahu wa taala me robët e tij. Në hadithin e Khuairim ibn Fatikin, qala Rasulullah, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, al-a'malu sittatun wan nasu arba.
veprat janë 6 llojesh, kurse njerëzit janë 4 llojesh. Famujibatani wa mithlun bi mithlin wa hasanatun bi ashri amthaliha wa hasanatun bi 700. Pra, arba'un 4 lloje veprash. 2 prej tyre të obligojnë xhenetin ose xhenemin. Mithlun bi mithl, e njëjta me të njëjtën. Ai sa vepron, ai do të marrësh. Wa hasanatun bi ashri amthaliha, dhe një vepër e mirë me 10 fishin e saj deri në 700 fis. Amma al-mu'jibatani, ama 2 gjërat që të obligojnë 2 gjëra tjera, është faman mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna. Kush vdes dhe nuk i shoqëron Zotit shok në adhurim, artak në adhurim, do të hyjë në xhenet. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Dhe kush i shoqëron Zotit shok apo i bën Zotit ortak në adhurim, do të hyjë në zjarrin e xhenemit. Wa ma mithlun bi mithlin, amma 2 gjëra të barabarta, faman hamma bi hasanatin hatta yash'uraha qalbuhu wa ya'malha Allahu minhu kataba lahu hasanah ويعملها الله منه كتب له حسنة ومن عملها سيئة كتب عليه سيئة. Pra kush i bën një vepër të mirë dhe e ndjen zemrën e tij, pra e dëshiron ta bëjë atë, dhe Zoti ja mundson atij, do t'i shkruhet një vepër e mirë. Dhe kush e bën një vepër të keqe dhe e ndjen atë në zemrën e tij, Zoti do t'ia shkruajë atij pra si vepër të keqe. ومن عمل سيئة كتب عليه سيئة ومن عملها حسنة, dhe kush bën një vepër të mirë, فعملها بعشر أمثالها, do të ketë shpërblimin e 10 veprave të mira. ومن أنفق نفقة, dhe kush shpenzon në rrugën e Zotit subhanahu wa taala, فحسنة ب700, do të ketë në shpërblim të kësaj të mire 700 fishin e shpërblime. وأما الناس, apo llojet e njerëzve, i pari thot fe muwassaun alayhi fi dunya maqturun alayhi fi al-akhirah. Ka njerëz që Zoti ju ka dhënë mirësi në këtë dunja shumë pafund, do t'i ngushtohet atij në ditën e ahiretit. Wa maqturun alayhi fi dunya muwassaun fi al-akhirah, ka prej tyre që do ta kenë të ngushtë rrezikun në dunja, e do të zgjerohet aty në ditën e kiametit në ahiret. Wa maqturun alayhi fi dunya wal akhirah, do të ketë prej tyre që do ta kenë të ngushtë punën, rrezikun në dunja dhe të ngushtë punën në ahiret. Lusim Allah na ruaj për këtyre njerëzve në dunja dhe në ahiret janë të humbur. Në hadithin tjetër Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala Rasulullah inna Allah la yadhlimu mu'minun hasanan, Zoti subhanahu wa ta'ala nuk i bën padrejtësi robit tin punë të mira, pra do t'ja mundsoj atij. Yu'ta biha fi dunya wa yujza biha fi al-akhirah, pra do t'i jepet atij prej mirësive të dunjas dhe do të shpërblet me të në ahiret. Wa mal kafiru fayut'amu bi hasanatin ma 'amila biha lillahi fi dunya, kurse ju besimtarit do t'i jepet për kësaj mirësive që ai punon në këtë dunja, hatta idha aqada ila al-akhirah, derisa të shkojnë në ahiret, pra të kthehet Zotit subhanahu wa taala, pra t'ia marrë shpirtin Allah, falam takun lahu hasanatun yujza biha, nuk do të ketë asnjë shpërblim në ahiret. Dhe në hadithin e fundit Ibn Mesudit, qala rajulun, një dikush e ka pyetur pejgamberin sa ya Rasulullah an wa'khadhu bima 'amilna min fi al-jahiliyyah, o dërguari i Zotit, a do të merremi në përgjegjësi para Zotit për atë që punuam në xahiliet? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, men ahsana fil islam, kush bën mirë në islam, lam yu'akhadh bima 'amila fil jahiliyyah, nuk do të merret përgjegjësi për atë që ka bërë pra në xahiliet. Wa man asaa fil islam, dhe kush bën keq në islam, ukhidha bil awwali wal akhiri, do të merret përgjegjësi për çka ka bërë para islamit dhe në kohën kur ka qenë musliman. Lusim Allahu subhanahu wa taala na ruaj prej atyre të cilët nuk përmirësohen as në islam dhe nuk ka sasi të jenë të mirë pas jashtë islamit. Lusim Allahu azza wa jalla na ruaj nga gjëra dhe gabime dhe të na përfshijë në rahmetin e tij. Selamun alejkum wa rahmatullah.